biseda të fshehta, të kriptuara, janë dekriptuara sigurisht. Këto biseda kanë fshehin ose dëshmojnë fani krimet e të mërshme, pazare me kriminel. Dy prokurorë që kanë kaluar vetimin me para të krimit, marrin kriminelin telefon edhe i thonë një gjë, se OLF-ja ka ardhur të konfiskoj pronat, pranaj paguaj tani që të shpëtosh. Ajë që shtë vërëtet, ja u këthe shqiptarëqe, i thotë, s'po e them çfarë thotë, po ja këthej dhe këta me t'jitë një gjuhë, por ky është, këta janë gjevahirët e prokurorisë. Këta janë. Dhe që të gjitha këto, nuk ka diskutim që kanë një kokë dhe kjo kokë është strikt Edi Rama, i cili erdhi në pushtet me krimin, i hapi të gjitha alet krimit dhe sot sundon vetëm me krimin. Në policinë e shtetit, pozicionet kyçe në tërsi janë të zënë nga krimi. Janë të zënë nga krimi. Ardi Veliu është figura qendrore e krimit në policinë e shtetit. Me dokumenta të këtyre të denoncuara nga qytetarë shqiptarë në mënyrë të përsëritur, me dokumentat sjella nga autoritetet italiane për lidhjet me Ndranghetën që i dërgonin mish të derrit zi, se kështu e donte Ardi Veliu, pritani kur thotë se sa mish e derrit, po jo mish e derrit, tani, po, paska dhe besimaj, po, mish derrit zi, me djathin Mazarela, me tjere me radhë. Po që të dhërë se këta e në gati të bajnë betë rajsh me sa të duhe? A e vutre ju dje Edi Ramën? Po që s'kemë me fantastike. Kishë marrë dhe shpitarë në rajbë këtu, pe lindën, e u thoshtë e shqiptarëve në dijoni, se u bëm Saudi. U bëm Saudi. Herën tjetër do marrë po Belindën dhe do thotë që mokra po lahet në Flori. Pra dhe o burra mokër të gjenë Floririn. Këta janë të shmenur, këta janë, po, s'do të meri me ta shumë, se do t'i denancojnë, kjo është gjithë shka. Pra, krimi është në revansh. Beteja me krimin është në duart qytetarëve. Kanë të në dorë qytetarët. Jo të viktimizojnë, të viktimizohen me këtë situatë. Shiko çfarë ndodh me kadastrin e tyre. Asnjë qytetar shqiptar nuk ka pronën të sigurt më. Me ndërhyrjet Ervin Muços në kadastr. Kadastra e Shqipërisë është në duart e klaneve të drogës dhe të interesave të tyre. Nuk është gjë shërbimi që sofrohet ma, që shko ti me fast track pagu i 10 herë së del asë gjë, shko dhe me slow track e njëta gjë, po është të mërshme operacionet që ka udhequr Ervin Muço me të cilat një loj si me timsin, duart e zezat mafjes mund të kryojnë gjdo loj nërshimin kadastër. Ska shqiptarë të ndershëm që e ka sot pronën të sigurt me këto operacione kriminale që janë kryen kadastrë e vendit.
zgjidhja është vetëm proteste e fuqishme popullore. Por, natyrisht, ndihma e partnerëve tanë është e një rëndësie të jashtëzakonshme. Ndaj dhe bëj thirrje Komisionit Evropian të dërgoj një ekip në të cilën të zbardhen të gjithë bisedat me grupet kriminale të politikanëve. Kushti i parë, të publikohen një për një emrat e çdo personit politikës dhe jo politikës që ka mbajtur telefon të kriptuar për qëllime kriminale. Publikimi i këtyre dhënave ka një rëndësi kolosale se këtu nuk ka hetim, nuk ka prokurori, këtu do filloj bigjozi me dhënat e transkriptuara. Kurse publikimi i tyre do të njohë shqiptarët me anën më të zezë të atyre që krimin e shtrojnë në votë dhe votën e shtrojnë në krim. Ndaj dhe do të ishte kjo një ndihmë shumë e madhe. Do të ishte ndihmë jashtëzakonisht e madhe. Por natyrisht, çfarë do që të bëjnë partnerët tanë, në qoftë se ne nuk ngrihemi në protestat fuqishme për të përmbysur këtë regjim të bazuar kryekëput në krimin, drogën, korrupsionin, vrasjet, të ardhme në këtë vend nuk ka. Nuk mund të, unë e kuptoj që kjo ka qenë temë e përhershme në bisedat tona, po aty ku ky fenomen del gjithnjë më shumë si faktor përcaktues në rënim në shoqërisë shqiptare, nuk mund të ketë çështje tjetër më të rëndësishme se kjo. Faleminderit, i hapur për çdo pyetje. Zoti Berisha, përshëndetje. Përshëndetje. Isam Zyraj nga Ora News. Po. Në një pjesë të madhe të deklaratës tuaj, ju si...